Zhvillimore nga ana e qeverisë ka bërë që të rritet papunësia e të zvoglohet prodhimi. Lëvizja vetëvendosja angazhohet për të kundërtën e kësaj. Pra, për uljen e papunësisë duke e rritur prodhimin. Prodhimi është kushti i parë dhe i domosdoshëm për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik. Alternativa qeverisë e vetëvendosjes përveç shtetit zhvillimor për të cilën folëm shkurtimisht, ka brenda vetës edhe shtetin e së drejtës, ku ka drejtësi për të gjithë, e ku luftohet korrupsioni dhe krimi organizuar që nga burimi i vetë, pra që nga majat e sistemit, si dhe shtetin social i cili në të njëjtën kohë është shtet universal e solidar. Përfshirja e grave në institucione nuk bëhet në rrugë normale dhe të natyrshme, duke mundësuar zhvillimin dhe përparimin e saj, përpas së cilës vjen përfaqësimi normal. Por përmes kriterit kushtzues gjinor i cili përfshin gratë në institucione duke i diskriminuar që në start ato. Ne së bashku duhet të hartojmë politika cilat çojnë drejt emancipimit të shoqërisë në raport me gruan. Lëvizja vetëvendosje mendon se qasja duhet ndryshojë në tërësi dhe se gratë, femrat, vajzat duhet t'i kenë mundësitë dhe të drejtat e barabarta me të gjithë pjesëtarët e tjerë të shoqërisë. Mirë, por me qenë, këshilltar komunal duhet me ditë se si me i rendit prioritetet, duhet me vendosë në qendër vëmendjes qytetarin sepse unë jam qytetar i përzgjedhur për të ngritur zërin në interes dhe në të mirë të këtij qytetari. Shpesh herë kam dëgjuar dhe di se ka fakte të mjaftshme që këshilltarët komunal, të anët e Lezit, kanë aprovuar dhe kanë dhënë leje të ndryshme të projekte pa marrë parasysh rrezikun dhe pa ju bërë ndonjë analizë mirëfillt e detalizuar. Se cilat janë rreziqet dhe rezultatet e projektit, pa e ditur se cili është qëllimi i projektit apo sa është raporti i të mirës kundrejt keqes këtij projekti. Ky bashkëpunim i ngushtë me qytetarët ka rezultuar në hartimin e alternativës sonë qeverisëse. Pjesëmarrja e asamblesëve të lëvizjes vetëvendosje në kuvendin komunal do ta dinamizoj punën e kuvendit dhe do ta pasuroj atë me një koncept të ri, konceptin e ndryshimit. Meqenëse se kandidatët tonë për asamblesë janë të pajisur me dije, guxim, vullnet për të punuar dhe vetmohim, janë njerëzit e duhur për të përfaqësuar qytetarët e Hanit të Elezit. Puna e tyre do të jetë shumë e lehtë në komunën e Hanit të Elezit edhe për një arsye tjetër. Në krye të kësaj komune për vite të tëra ndodhet njeriu i guximshëm i cili ka vullnet dhe me vetmohim punon për interesat e qytetarëve.